Jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë, rikthehemi tek atmosfera e federatës e garës së sotme. Do doja që regjia më mësonte edhe tabelën e antarëve të komitetit ekzekutiv, të cilët janë zgjedhur sot, janë 9, të cilët paktën konsiderohen nga gazetarët e analistëve të gjithë të 9 pro Armando Dukës, pra asnjë, pavarësisht se zoti Fino ka pasur 24 vota, shohim pra Arben Dervishaj 42 vota, Abdyl Kuriu 40 vota, Bardhyl Jera 37 vota, Lutfi Nuri 34 vota, Vasil Bici 32 vota, Engelet Alibej, deputet i Partisë Demokratike 29 vota, Edvin Libohova 26 vota, Bardhyl Minxhozi 21 vota dhe Edmond Spajun 19 vota, pra për të bërë një llogaritje të thjeshtë. Katër të fundit, duhet të thënë që janë në balotazh. Janë në balotazh. Katër të fundit janë në raundin e dytë. Pesë parë kaluan në turin e parë dhe pastaj ngelën 18 anëtar për katër. Edhe kjo është një skemë. Ta analizojmë pak sepse shumë interesante Ervin që po të marrim votat që ka marr Fino dhe Duka, 38 vota ka marr Duka, që presupozohet që kaq të kishte dhe mbështetësi kryesori ti Arben Dervishaj. Arben Dervishaj ka marr 42 vota, pra i bie ka marr 4 vota edhe nga mbështetësit e Finos. Është ajo që thash në çfar ka ndodhur realisht? Rrjedhje votave. Po pse kanë rrjedhur vota? Nuk kjo varet nga kjo varet nga mos harrojmë 3 votat e që janë pavleshme. Po ato 8 dhe edhe 3. Ishin 3 për Dukën pavleshme. Kto mund ishin vleshme. Minut. Po jemi me përpyetje. Jo ishin i lexuam në kamera nga televizioni. Jo, mos ta, u them që nuk duhet konsideruar votimi. Aty apozojmë, aty. Jo, është datë interesante zoti Podgorica, që ata që ishin në grup 24 veta të Finos, disa prej tyre katër ja kanë dhënë mbështetësve të Dukës, ëh. Kjo tregon që Fino ka qenë më i hapur, nuk ka dhënë diktat tek ata që i kanë mbështetur, i kanë lënë të lirë të votojnë për kandidatën. Ka një fakt. Besoj, kjo i rrit kredibilitetin Finos. Nuk e komprometon, përkundër, si tregon që ai ka dhënë mesazhe shumë të qarta. Jo, nuk po them për kompromentim, po themi që a ka qenë jo solid grupi i Finos. Kjo është unë dhe shumë mirë se s'ka qenë solid. Pse duhet ishte solid? Ata ishin njerëz të lirë, le të votonin këtë dorë. Ishin le të votonin dhe ky është një argument në favor të Finos. Tregon që ai hyri me kredite shtesë pozitive për një fair play. Pra respektoj komunitetin, komunitetin e sportit. Ju bëni çfarë doni. Bëni çfarë doni. Okej, edhe pjesa diçka është standard, është standard, është standard tjetër. Ky është një standard tjetër që i vuri. Dhe atëherë një komitet i cili 80% është ai që ka qenë, kjo pastaj fillon këtu ngrihen pikpyetje dhe këtu duhet ndalohemi ne. Sigurisht aty ka emra shumë të nderuar, mis të mi, të cilët unë i respektoj, që nga fatbardhjera pasit bici e më pikrisht, pikrisht, futbolistë, të vetmi kandidat, antar, më falë, antar të komitetet ekzekutiv, që kanë ardhur nga bota e futbolit, janë Vasil Bici dhe fatbardhjera. Edhe aty Kuriu. Po, më falë. Unë do t'isha shumë i knaqur, vite dhe kolegu Baku, që dhe gëzimi që i kam sot, jo se u kam sot në studje, por që do jep një kontributin për futbolin. Por fakt është që aty kanë konkuruar, më thënë, pothuajse shumica, jo pothuajse shumica, por shumica, dhe dimante kanë votuar nga fusha që nuk kanë lidhje për futbol. Jo se nuk mund votoj, nuk mund të kandidohen ato. Unë do të ngrej prap pyetjen, do të dalë prap të zoti Duka dhe të futbolin përgjithsi. Po. Të tifozeria, se fundi a fundit, futboli... është pyetje që i bëre, po, gjendetit. Është futboli luet për tifozët. Atëhere, unë du të... Jësë do të dretojnë pyetje, po do të dretojnë ndryshe, dhe me thënë në formën e një debati, ose a i gëzon Duka besimin e tifozëve, të tifozëve kuqezi, të tifozëve më të mëdhenjë të Shqipërisë, Flamurtarit, Partizanit, Tiranës, Bylisit, Korabit, Dinamos, etjere, etjere, dhe dhe shumë tifozërive, dhe a e përmbush, më thënë, këtë besim Duka në mandatin e 5. Shko vare shumë këndërshëtrime që ka njëri ju për tifozët dhe raporti që do kryon me disesucionet dhe tifozave. Në që se flasim për tifozët e Flamurtarit, apo tifozët e Kombëtarit, duhet në dajmë gjërat. Që se ka bërë në detyrë që ka bërë mirë Duka, është tifozat ku që zinë të ullin një gjusë, i ka shuar në Europian, që e Duka, nuk i qoj Debiazi. Atër, në spjego pak të si ka shuar Duka, sepse
Unë e di që trajneri i ekipit kombëtar ka qenë Ali Biazi. Po flas për këtë se ajo është më. Jo, lutem, pse vetë në një minutë. Tani the e ka çuar Duka. Ka fituar, ka fituar një gjyq shumë të thuaj kuqezi. Po thuaj, po ja ka çuar Duka. Kuqezi nuk të vi në stadium. Unë e di që ta them prap. Unë duhet besoj se stadiumi i Biazi po prap është plot, plot stadiumi po. Ku unë duhet besoj atë që bie mirëstuar. Mirë t'ia them, ta gjigjen. Ndihem mirë nëse i ka çuar De Biazi, Lorisana. Lorisana po, lere skuadra. Skuadra. Tani çose ka shkuar këtu dakor. Si Duka. Ja po çose ka shkuar. Deshë ka duat them. Le ta dëgjojmë. Unë kam thënë 100 herë, po më vjen keq që nuk e keni dëgjuar. Ka 4 vjet, 3 vjet që e them, nuk e kam thënë deri momentin që shkoi kontarja, mbasi u kthye kontarja nga Franca kam thënë tani. Ka qenë një lobi i fuqishëm i vet president Duka, qoftë në krijimin e ardhjes së lojtarëve, kushtet që krijoi kontarës që për ndeshjet, po sidomos në tre pika kryesore. Ndeshjen me Armaninë këtu dhe atje. Dhe sidomos, sidomos gjyqin në Francë. Këto janë, duam apo s'duam, le të thonë, jo e ka bërë avokati Tares, jo e ka bërë ky, jo e ka bërë ai. Institucioni Federatës Shqiptare ka mundur Serbinë, është i vetmi gjyq ndërkombëtar që kemi fituar. Me Serbinë, Rusinë dhe Francën kundër. I kemi patur shumë kundër. Në qëse kemi patur të drejtëm në vete shumë mirë. Kështë shumë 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 Po, ajo është merit e ti, e dyta. E kam thënë dhe e tjera dhe të them prapë. Që ne kemi po, prap. Kompromituar institucionet atje. Do një fare të vogël, po që është shumë i madhë për të bindur. Me se ti do atëm, po të bëjt kundra pjetin. De Biazi ka marrë vetëm 5 pik, po të bëjt qefin, po të tem 8. Ka marrë Një këtu s'ka marrë, të rau Serbia, të rau Portugalia, të barazim Danimarka, të rau edhe Armenia, pastaj se që ndodhi e pizit shqiptarë. Pra të ti i pangera kusë, tani ti bëzdo, gjotë i pangera kusë, gjotë i akusë, tani, Debjazi ka marrë, Debjazi ka marrë më pak pikë se Oto Barić, më pak pikë se... Po nuk është në ndërë, më së është në ndërë këto, më pa të kërkohë, po ja qenë. Ne ble, e pasi, e mi ble në ndeshë në Armeninë, të mobilizosh në Armeninë dhe që mobilizosh në Armeninë nuk është bleri. Po po s'duhet të skandali, unë e kam thënë hapur, po çfarë bitesh ti? Se ke dëgjuar ti? Po ka 3 vjet, 2 vjet po them këto ta themi të dëgjuar zotë. Po çan deri ku problemi është? Tash deri tani thoni s'ka ndër, tani thoni ndër. Po ta them këto gjota ti, po shpendimi im zotri. Po gjota nesi ka zotë. Po zotri, nëse ti ke frikë, unë s'kam frikë fare ta them. Jo, s'ka frikë, nesi ka zotë. Ne sam po të them. Gjota nesi ka zotë, duhet të jemi. Nëse Armenia si po, le ta mbaroj pra. Ti se ke parë, nuk i më. Ti se ke parë gjota nesi ka zotë. Nuk mund të raportojmë diçka që ti. Ne stadium, kemi qenë bash stadium. Gjota, po si, ku ke qenë ti? Ke qenë? Le ta mbaroj. Po ti ke bërë tratativa. Nëse Armenia, po s'po le të dëgjosh. Në qoftë se Armenia si mirë të barazim, barazimin Danimarkës ti nuk shkoje, zotri. Po ti tash the ne me Armeninë këtu, ne me Armeninë atje. Pra, po thash pari që kanë marrë. Mobilizoje, ç'mobilizoj Armeninë thash. Ne po bëjmë bilans pikës. Unë kisha ke tifozët. Unë kisha vetëm tifozët. Tani vi ke tifozët. Nuk juve nuk ngrihet tifozët, do ngrëm si është niveli i kampionatit shqiptar dhe si është niveli kombëtarës. A kemi të trukuar kampionati shqiptar? A kanë thënë gjithë që para gjykohet federata për... Zoti Zega dhe një, pse nuk vinë tifozët e kombëtarës në stadium në Shqipëri? Nuk po flasë për jashtë. Po se ka parë një stadiumin bosh në Shqipëri? Pak të në dy vitet e fundit tifozët kuqezi kanë marrë që ndeshjet e Izraelit në Shqipëri nuk e ndjejnë kombëtar. Më korrigjo ti. Sinqerisht nuk e di. Ka pasur një problem me nuk sinqerisht nuk e di fare. Po janë 2 vjet më, janë 2 vjet më. Sepse unë kam parë, nuk shoh as rubrika sportive asgjë fatikisht. Të ta themi tash, federata duhet të jetë ndërmjetësa kryesore për me policinë e shtetit për të mbarë. Të hapu një përgjigje pyetjes tënde. Po. Marrë tifozët e Partizanit. Tifozët e Partizanit sa vjet ka Partizani Gjodhe, se ti e tifozi po, Partizani, që në smerë kampionat? Ka qenë në 2004, 13 vjetë, 15 vjetë, sa? 1993, vazhdo, vazhdo, që smerë kampionat. Në 2004 ishte afer, po nuk e mos. Gjodhe, mirë, vazhdo, vazhdo. Se di shumë mirë të vërë, daj. Dhe, tifozët e Partizanit bëjnë fajtorë federatën, që nuk marrin do titull. Ta. Ha? Ta. E hoqë një. I hoqë një. Pardje, ka dalë shefi i tifozave të Tiranës, Alban Berisha. Nuk më ta, mund të ka, jo. Nuk më ta përgjithsojmë një tifoz. Jo. Po flas. Edi ai ka telefonuar Bashkim Fino në cilësinë e shefit të tifozëve të Tiranës dhe tha se jam ke... tifozët e Tiranës kanë votuar të. Po tash, po mi pra, po mi pra, ka sot, mos e bëj, mos e bëj banale bisedë. Tifozët tifoz e Tiranës kanë probleme edhe me Dukën, ëh, se akuzojnë për rënje nga kategoria. Tifozët e kujt? Po gjithë, gjithë akuzojnë Dukën edhe Flamurtarit. Tifozët e Skënderbeu, të gjithë. Tifozët e Flamurtarit nuk e kanë kapur dhe ende atë titull që kanë humbur.
dhe mendojnë që është federata. Ti nuk ke përgjigje për çdo tifozëri. Dhe Edi, Edi, kemi më pak. Edi, nesër po të bjerë Vllaznia, mirë është gëzimi. Ja, kishte parashikuar. Po të bjerë Vllaznia. Kolegu Artan Hoxha. Po të bjerë Vllaznia, Edi. Shkodrana, tifozë Shkodrana do fajsojnë prap federatë. Po Skënderbeu, Skënderbeu ka ka që tifozët janë më pak sot në stadium në futbollin shqiptar? Absolutisht po. Po kush e ka thënë që nuk qëndron? Ai, kjo është një nga detyrat kryesore që unë i them Armand Durrës që duhet ta zgjidhë. Si ti afrojmë njerëz në stadium? E dyta, ti i thua detyrë, po përgjegjësi që ka shku futbollit dhe në këtë gratë ka, se dakor detyrë, shumë mirë dhe ta marrë detyrën për detyrë shtëpije. $800,000. Por bashkia e Shkodrës, po të them, mlidhet një herë në 2 muaj për të paguar rrogat. Nga janë ta para? Po të kishte para nga federata, s'më morën edhe se do mlidhesh e bashkia e Shkodrës për të dhënë. Ç'të keq që ka atje, ç'do t'i bëj Armandu Vllaznis? Po para, lutem, nuk po them se ka para Armandu. Para se të kalojë llogari klubit më zotëri. Është tjetër çfarë po them. Çast shkon në federatë dhe është tjetër gjë që po flasim për Vllaznin tani. Po gzim, ishte ndeshje me Tiranën, stadiumi plot, ishte ndeshje vendimtare për të rënë nga kategoria. Do të binte Vllaznia apo Tirana? Po. A ishte ndeshja plot? Ne gzim nuk kemi shumë kujt. Ne gzim nuk kemi. Dëgjoj, gzim ne nuk kemi. Po jemi numra se unë të dëgjoj. Sa është numri i spektatorëve për ndeshje? Po ka rënje drastike më. Po pse ka rënje? Po ka rënje drastike edhe në Itali më, që ka futboll shumë herë më cilësor se ne. Shumë herë më cilësor se ne. Drastike? Jo, drastike. Ka mund të jetë në Itali? Drastike. Shumë e bukur. Tani drastike në Itali. Më thuaj, por ashtu Gjermani. Anglinë, Gjermani për shkak kategoria Bundesliga 1, 2, 3, 4, çdo ditë është full. Krahasoj pa krahas. Të them një gjë. Ne kuksi del kampion, tifozat vënë në stadium pa lekë. Tam quan tifozat i më. Shumë më dhumë, ku fletë, se fajnë e ka federatë, po FIFA, federatë e ka fajnë, Shkodra ishte për të rënë nga kategoria, stadiumi u bë pa lekë. Ça thumë? Në gjithë botën tifozat vënë lekë, më futën aksionarë te klubi. Unë po them se ky do ta bëjë. Po them edhe unë. Po pse më? Unë duhet s'po merren. Jo, e bën politikë. Unë po them. E bën politikë në federatë. Në zgrat ka shkuar që kur të dash kampion Kuksi mos vën tifoz. Do kam Edi kam Edi kam politikë me Edi u shkatru në thojza. Sa fet gjizi tu thon hyrja falas, hyrja falas, hyrja falas, hyrja falas. Në kohë që i kam thënë, mos e vej kur hyrja falas. Vërë qove, qove 1.000 lek. Jo, okay. Stadiumi bosh. Kuk si kampion, stadiumi bosh. Edhe, kush faj federatës tu? Se nuk e besoj. Se nuk e besoj. Kush faj federatës tu? Për federatës, për federatës, qo një gjyshtar ka kush për interes. Budalaj, i kujton t'i ata kuksianet që shojnë leshen para një jave dhe jep një penalti skandaloze. Janë kampion, janë kampion. Që nxjerr lojtarin në minutë fundit që ka ndeshje me Golçin. Përpara se të kalojmë tek tema, vetëm diçka të fundit. Nuk janë botalli. A është mbyllur procesi për Bashkim Finon apo do ketë sërish kontestime ligjore? Sa ka filluar? Dhe sa shanse ka që të kthehet? Kjo është një pyetje për gjithë. Sa shanse ka që të kthehet kjo vendimarrje sotme? Jo, Bashkimi, një minutë tani, Bashkimi u deklarua vetë për këtë. Unë nuk kam të arrin që të flas në emrin e Bashkimit. Sigurisht, unë komunikoj, jam komunikim të edhe e thashtë më përpara, por Bashkimi u shpre hapur, qartë, që unë do të kontestoj këtë rezultat. Cilët do t'jenë hapat, sigurisht ato do mendohen, do konsultohen, a ishte një reagim i me njëhershëm dhe pas kësti do ketë një ekip që do t'a menagjoj me qëtësi dhe do qovë gjithë cilat do t'jetë rruga që do ndishit. Si do të reagoj gjykata, sigurisht që kjo... Kjo mbetet në... Nuk mund të them unë këte. Jo, jo, për këto, a ka shanse të ndryshuat vendimarja? Vendimarja nuk e dim ne atë, se kjo është një vendim i gjykatave, nuk mund po të dinim këte do të thoshëm. Denis, të them një shanse që që bën... Unë sot, unë mendoj që sot fitoj futbolin, në të shkuptim fitoj futbolin. Komuniteti futbolit vendosi të vazhdoj me këto president. Ky komuniteti futbolit, ajo familje, me të mirat me të qijat. Me të mirat me të qijat, ky është futbolli, nuk doni njëri tjetër që të vinte, aq më tepër që gara u bë, u infektua pak, sepse për mua gabimi i vetëm që bëri Bashkim Fino ishte që ashtu siç bëri shumë mirë, që hoqi dorë nga
nga posti sekretarit organizativ partis, duhet ishte dorë dhe nga posti i deputetit. Ja, ma, ja. Sepse, një minutë më ka mendimin tim. Ishte dorë nga posti i deputetit, do jepte më, ishte si dividi Bashkim Fino që do shumë futbollin. Tani, komitet... Qa avantajës që jep që në... Absolutisht. Po që e nga deputet, qa avantajës? I shok, e zhveshte... Që nga deputet, i jep të kredite publike bashkimit. Bashkim... Bashkimi kishtë të kërruar fizionomin e vetë. Zim, kur ti mua... Që nga deputet, që i jep të support bashkimit. Zim, kur ti mua... Kur ti mua, unë jam kryetar bashkije socialist, dhe jam në administroj klubin X. Kur ti mua më vjen si deputet, ashtë më tepër si sa po i dorhequr si sekretar organizativ i partis. Kur ti mua më vjen si deputet, është ndryshe, dhe kur ti mua më vjen si gzim, po dorisa pastaj, është totalisht ndryshe. Ja, ja. Po, kredite i kam, se i kam. Nuk e... Po, po, kjo është. Ta përfundoj mendimin. Kreditet publike ishin... Futbolli. Aje ka edhe po të mos zhidhet, po të themu nesër deputet. Edhe këtë funksion tjetë. E prapa ta kredite publike i ka, se i ka fituar, e janë kultivuar dhe nuk e... Po, mi pra, kjo është. Dhe kryetari bashkisë prap do ta presë. Ku konsiston thirrja e UEFA-s dhe politikës zero tolerancë e ndryrjes politike? Ku konsiston? Po mos ishte të këto. Atëherë, ku i ka këto kredite politike, pëse se mbajtë edhe postin e sekretarit organizativ partisë? Është edhe, e zdo në të lagohet, po në politikë. Në fakt, edhe... Ta përfundoj me timin? Një minut, një minut. Ta përfundoj me timin? Thash kredite publike. Mos e nga të rofjallin politike me publike. Thash kredite publike. Pa, pra, pa. Ta një kreditet publike i ka. Ishte sekretar organizativ i partis në pushtet. Po, pra, undërhoq. Po, ta, si më duhet këtë fituar futboli? Ja, ta mbaroj mendimin. Dhe, një minut, një minut, a tha e që ndërhyri politika? Jo, jo. Për dëja alësia s'ka ndërhyri farë. Jo, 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 thash pse UEFA dhe... Shikoj reagimet dhe me një herë, ola. Reagimet që parë. Ja, janë sot tre reagime që njëri me burës e tjetëri. Ta përfundoj mendimin. Asim që... Futbolli, komuniteti futbolli. Mos bëjmë balet në akull kotë. Futbolli, komuniteti futbollit, me të mija, me të qia, me të gjithë, por thuse gjithë futbolistët, dhe ato që janë jashtë, që nuk kanë fare nevoj për Armand Dukën. Absolutisht fare. Sepse kur ato flisin për partit, ishin të mirë. Ta që u prononcua për Armand Dukën para garës, donin që ishin patar dhe nuk duhe. Komuniteti futbolit me të mirë të këqijat e veta vendosi që futbolit ka progresuar dhe ta besojnë këtë Armand Dukën dhe për një mandat tjetër, për mua ka progresuar gjogja, ka bërë shumë gabime, ka shumë për të bërë. Pikër i qëtu dhe jam dakord, kjo garë i bëri shumë mirë, i shkundi nga Katemilja. Urdo? Êshtë nga të korë që nga qënë në Francë Armandua. Jo, jo, unë nuk hyke ato që them nga qënë Armandua. Unë hyke ato që them nga qënë komplet që ekipi. Armandua ishte në krye, Armandua ishte në krye të Fekjeratës. Po, prap, po, shumë mirë. Se nuk i gjeti Armandua lojtarët, po Armandua vunë në dispozicion mjetet, dhe bjazë në ishte i... Mos t'i hapim ato... Mjetet financiare që dhe bjazë në shumë e pa gjithë... Tre jatë kemë ishtë gjithë, po... Alapeshit, lukë... Mjetet kërësore ka Armandua... Pranjeri ka me jetë kërësore, lëtarë... Pranjeri të jetë kemë... A ka më një gjithë në sekundë, lukë... Lukë, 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 po jo, kur flasim për mjetet financiare. Si ka fituar futbolli, ku një nga Shijaku voton për Velipojën? Një. Një tjetër nga Shijaku votoi për Përmeti. Më këtë ka shpjeguar Prodani, prapa do të përsërisim. Jo, jo, ata shi, lutëm, u po të bëj pyetjen. Ma i ka shpjeguar ata. Ma shpjego ti atëhere. Ta thash që fillim fare. Ma shpjego. Brenda një, brenda... Si mundet një... Si ma shpjegon të atë video humoristike me kryetarin e Gramshit? Kush? Që i thanë në ndryshojmë në gjyrën e topit, do e gjyrën penalti nga uti, nga... Ajo tha po, dakord, do pse. Nuk video më rishtio, unë po flasë për fakte, nuk po flasë për video. Ka pra nga gjitha. A të ti themë fakte. Unë po flasë me sërëzitet, nuk po flasë për video më rishtio. A po shërë të në fakte. Në ajo komprometon pjesën tjetër, nuk komprometon në kretari, bashkët nga gjera më video më rishtio. Nuk do rakëthe në banalitet. O edi nuk kryu nga jo. Kjo është banalitet, kjo është humor. O edi nuk kryu nga jo si kush. Unë e kam dhe përgjigje dhe jam të kosh me edin për. Nuk po vlas në fakte. Qa fakte? Kjo është fakt. Një nga Shijaku, voton për Velipojën. Dhe një nga... Pse ma thua muatit? Po hama bes ka lagu nga bërë. Ka fitu futbolin pra. Një mjeku i komtarës, që me rogën federat, voton delegatit. A do përgjigjen për atë. Ka ishte diçka shumë. A do përgjigjen për atë. Unë nuk po flasë me video humoristike. Për video humoristike, atë të unë ka gjithë numrat e gjithë kandidatëve dhe bëjë... Po prosa dhe nga i anë, dhe nga të dy anët, u vunë njërës që do votoni që nuk ishin lidhje me futbolin, edhi.
Më shkurt, më shkurt. Jo, jo, jo. Kush ka lidhje me futbollin? Nuk krahasoj. Ti kush ka lidhje me futbollin? Ku ka lidhje me futbollin? Po si s'ka lidhje. A po tash lutem. Po gjithë kanë lidhje. Ai sa ka fillo ka dhe Duka. Po ka 16 vite, ju gabi, po ka 16 vite lidhje me pse drejton federatën, kjo do thotë që ka lidhje me futbollin? Jo, natyrisht po. Po patjetër që Fino një më mirë futbollist sa Duka. Po mirë, ana teknike. Po ta thotë. Po jo, po shumë më mirë. Ka bërë gol kundër gazetarëve. Po ça, oj do ça, po do. Jo, tash. Tash mos e ul nivelin. Bëre pjesë të debatit. Mos e ul nivelin e debatit. Jo, jo. Se unë e njoh Dukën. Duka erdhi nga 2002 kur ka kandiduar. Duka erdhi nga biznesi. E kam kandiduar që e kam ndjekur që në vitin 2002. Po ka 16 vjet. Po bra, ti do kjo, ti do thuash, ti do thuash ku një futbollin fjari që ishte në Spanjë, ku një futbollin Joao Avelanche që qendroi në kadër. Mund njohim menaxhimin, po jo futbollin. Po ne për menaxhimin po shumë, po ne për menaxhimin, po ne për menaxhimin kemi vojë me Edi. Po ja, dy menaxhimi. Pyetja është kjo Edi, pyetja është kjo. A ka shanse që një gjykat të kthej vendimin e federatës, e komitetit ekzekutiv? Po ja ti them një përgjigje. Gjykata mund të ilegjitimojë, pra mund të marrë vendime të ndryshme, pra mund të mos njohim shoqata fantazëm. Po. Dhe mund të pra gjithë procesi pastaj nuk është korrekt dhe mund ndalin këtë vendim dhe pastaj ngelen për të parë dhe hapat e tjera të. Po do ta lejonte UEFA këtë gjë? Atë nuk e di. Atë nuk mund të shprehë më se janë vendime gjykatës. Atë nuk jam ekspert të them unë që Xhevdet ke një mendim këtu? A mund ndryhë një gjykatë në çështjet e futbollit? Vazhdoj të them që kjo asamble dhe këto zgjedhje ishin para Falbe Finos dhe të dyve. Unë besoj verbërisht ke personaliteti i zotit Idrizi që ka hapur çështjen, që ka çuar në gjykatë. Jam i kam mendimin se ai ka një stav dhe një studio shumë të mirë ligjore, ashtu siç ka dhe federata po aq të mirë. Po. Për te këtyre ëndrave që kemi apo dëshirave që kemi gjithsekush nga ne, shikoj super të vështirë me përgjigjen që ka dhënë UEFA. Në fund fjalës jeni sigurt që Kasi po do të marrë dhe mendimin e UEFA-s leçë pavarësi kur UEFA dhe FIFA thonë që këto zgjedhje janë shumë të mira, me standarde, me qetësi, me dashuri, siç thot zoti Meta, këto do të bëhen të gjitha. Ata nuk do të dashuri dhe miqësi thash. Shefu politikën valla. Dhe siç thot, dhe siç thot tani, siç thot zoti e ka zoti Elnica, jo se politika sot ka reaguar. Jo se bëra zoti Elnica. Ke lexuar takimin sot të Xhevdet? Zoti Elnica, Braçe, Paloka dhe Vasili, të tre ka reaguar sot. Elnica, nuk e di nëse mundi shohim vetëm kështu sa për të parë. Zoti Elnica tha një shumë të rëndësishme, pse ka votuar fundimi nga Shiaku në atë. Prandaj thash që fushata duhet të kishte filluar para një viti. Është vendim asambleje. Po kush do ta bënte? Dhe ka një po pra dëgjoj pra ka një vendim asambleja pra këta që ishin pro. Ka një vendim, ore ka statute kjo asamble për FIFA, për ne që jemi edhe kundërshtar Dukës që masi i kemi qenë, jemi çrëncika, ka një statut. Lëvizja atje thotë çdo klub, çdo institucion ka të drejtë të delegojë dikë. Nuk thotë që duhet të jesh patjetër nga Shkodra, edhe se je nga Lezhë dhe u bën nami, se voton ai. Është e drejtë e institucionit, e drejtë e shoqatës, e drejtë e grupit të interesit që cakton këtë do të bëjë. Kur umblo shoqata, asambleja e Velimojës, po unë kam qenë kryetari shoqatës. Kam qenë kryetari shoqatës. Si lutem shumë, mos e banalizoj kaq shumë. Kam qenë kryetari shoqatës Shqipëri Rusi. Do jam ana dëgjoj mua. Kam seriozisht. Po dëgjoj mua. Kam qenë kryetari shoqatës Shqipëri Rusi. Po seriozisht e ke që mendon që kishim neve në një protokoll atje në një gjë kështu për një rast. Bëni ti, bëni ti. Nuk bën shumë rregull, po flasim për rregull. Po pra, çfarë kishit vulë? Kishit vulë? Ta? Kishit vulë? Ja këto. Të gjitha i kishin. Po këta s'kan për të bërë regjistrim më të reagimit mos gaboj. Direkt shoqatës. Do ta shoh. Ti duhet të ngjarë reagimet e politikës është në ekran në këtë rast. Po dhe reagimet e politikës, po si lexo. Po si është interesante. Dhe pozicionime. Jo, Xhevdet do të na jep një mendim. Xhevdet është interesante që ka zëra që Bashkim Fino ka humbur edhe nga largimi i LSI-s djathës. Po jo, disa bashki të LSI-s ka ikur që më përpara LSI-a më çoi në barazi bashkit. Po. I afroi për afroi deri në 4 vota ndryshimi ishin LSI-a dhe PD-ja së bashku me atë 4. Po PS-ja e di atë gjë që LSI-n se ka më. Unë të them të vërtetën kam lexuar vetëm si gjithnjë vetëm qendrimin e zotit Erion Braçe. Po. Të erësh i ashpër.
Kjo është më konstruktiv, më trëmb fakti që për herë të parë ka deklaruar që deri tani s'kam dash të dëmtoj futbollin dhe me këto po do të detyroj organet e financiare. Do ketë fatin e Blatrit, thotë. Edhe nëse Zoti Duka ka bërë gabime si të Blatrit, dhe nëse këta kanë fakte, jo Zoti Duka, po gjithkusht shqiptar, edhe unë bashkë me të. Në qëfë se kemi bërë këto gjëra, të vemi ati e ku e meritë. Të të deklaruar? U politizua kjo garë, ja të bë një pyetje për gjithë, u politizua kjo garë, se pavarësisht se të dy kandidatët thanë jo ande jo këtej, po fakti që Finun e mbështeste PS-ja dhe me deklaratët paktën, kurse Dukën e mbështete PD-ja dhe LSI, në një farë mënyrë... Jo, mos e deputetet kanë qenë rrethëve duke bërë fushat për Finun tani me lafe. Ka pas deputete... Po normal e që do shkonin, gjerës ati e vajti LSI dhe PD-ja dhe ata që normal e ta bëni. Gjevdet kjo. Jo, leadershipi PS-s nuk është marrë fare, as ka dashtë ta di fare. Po, politizua kjo garë? Jo, kjo të regoj që Rama nuk u përzi fare. Rama është... Rama nuk u përzi vetëm Rama. Rama nuk u përzi as të fushat në Arsimoni. Atë që tha Rama, unë isha ditën e inaugurimit të kompleksit Dinamo, tha mos më përzieni mu me zgjedhjet e mbajti. Edhe për arsimin të njëti qëndrim ka mbajt. Në zgjedhjet universitet, unë isha humba vetë në zgjedhjet universitet. Rama s'futi duart fare. U politizua kjo garë paka shumë, me nuanca, pati nuanca politike? Ja dha përgjigjen e bashkimi zonës presidentit UEFA-s. Në që ose e pat, tha që faktorit treta ishin në disa drejtime, në gjyrat ishin në disa drejtime, nuk ishin një drejtimi. Dhe besoj që drejtimet ishin shumë të qarta. Mua më duk shumë jash për kjo zëvës presidenti UEFA-s. Duket sikur ishte vënë aty për një farë mënyrë për ta paregjykuar garën. E vutre edhe ju? Ani nuk... Për ta paregjykuar në të shkuptim. Pra, unë e kuptova si një paralemrim për Fino. Sto politikës, jume a ishtë sto politikës. Ata se... Ata e kanë dishmërit... Ja, i lutë, me që se kemi një përvajsuës. Aji foli aty, sikur ishte... Latë të nënkuptoj të sa gjëra, por kur ishte puna për të komentuar takimin që ishte bërë me kryeministri, e komentoj si një takim korekt, si një takim që ishte marrë garanci që garë dhe të ishte fair play, nërsa pjesët tjera me sa duket ai ose nuk i dinte ose i ishte redaktuar rrugës. Në qatë, Edi, u politizua kjo garë? Për krahun tjetër. Pa tjetër. Nga dy krahët, është politizuar, këtë e theme bini, dhe më thënë, nuk i shpëton politikës. Shqeqëria shqiptare, më thënë, dashi pa dashi, përfshi dhe futbolin është politizuar. Se si, se ku, me detaje, unë nuk jam ekspert i politikës, por ditë themë që thjesht ardhja e një figure si Fino e politizon, por nërkohë nga krahu tjetër, edhe fakti që Duka e ka politizuar federatën, edhe kësë mund të amohojmë. E kemi parë me fakte, e kemi parë me detaje, se si e ka madje e ka shpërdoruar dhe administratën e ti në lidhje me partine vlajde. Kjo futbol e vërtet është i magjishëm, Gjevdet, se të dëgjosh Edi Palogon që thot u gëzova që fitoj Duka, duket si kur është diçka e pa pritur. Kujtojmë betejën e ashpër të qeverisë Berisha, ishë Ministri Kulturës, e mbani më ndërë. Nga po ishte Duka i krimit. Duka i krimit. Êshtë gjuar politikisht. Sot është Duka i suksesit. Ose futbolë është kaqë... është futbolë është kaqë... është gjuar politikisht. Unë të thashtë që kur të reagimet njerëzit i din. Po. LSI-ja pro Dukës, PD-ja pro Dukës, PS-ja kundër Dukës. Po, paka shumë nga qenë... Nga qenë edhe perceptimi në publik. Pse Duka nuk ishte politizuar atë njerë. Ata që vunë Fino, do kishin bërë shumë mirë gjeni një personalitet shumë ta nga komiteti futbolit. Kushe vuri Fino? Ata që vunë. Kushe vuri pra? Ta që vunë. Nuk e ti. Fino ka thonë, kam kandiduar me koshens. Bashkimi e pare punës ka integritet përcaktuar shumë qarë dhe nuk ka nevoj që ta ti thot dikush ose ata. Po të them që është jashtë tyre koridoreve që me qëllim janë përhapur në të punë për ta kompromituar garën, për ta kompromituar atë. Mundet dhe sigurisht ato kanë ndikuar të ato personaje që kishin dëshirë të ndikoshin nga kjo gjë, por nuk kanë të ndikuar të kata njërës që din të alizojnë edhe personalitetin e bashkimit, edhe gjithë civin personalet bashkimit, edhe gjithë të kontributetit. Tani, si mund të thua është që e vunë,
Ora, nëse e vun dhe nëse e gjithë makineria shtetërore të ishte në funksion. Ku shtoni kanë gjetje? Sqaroj. Kanë gjetje. Sapo ta thash që sapo ta thash që Tirana nuk u përzihet. Jo, se flet shumë mirë zoti. Sham avokat Tirana. Jo, jo, po ta them. Po ta them. Sapo ta thash që nuk u përzihet. Po çka ke që ka edhe dikë. Edhe mua. Edhe mua i fino bladrën e vuri. Edhe mua më propozoi shoqata e mjekëve. Dhe unë e mendova dhe e pranova. Ore. Edhe ty të propozuan dikush, e mendove e pranove. Ore, miki dashur, e din që unë kam qenë politikisht drejtori një agjencie, u hoqa politikisht, pa dhe, kështu që unë, si mendon ti që mund të jem avokati i Ramës? Jo, jo. Unë po përpiqem të jem korrekt në këtë pjesë. Jo, pra jo. Pikisht pra. Po pikisht pra po. Po nuk mund të them diçka që Rama nuk e ka bërë tani dhe ta them ta ngarkoj. Dhe nuk mund të dalë jashtë kontekstit tim personal. Pyetje ndër. Jo, po mos pa merr, mos pa merr keq atë që them që unë do të përgjigjem unë apo jo? Po, po, ka bërë pyetje. Ka bërë pyetje? Po. Jo, pyetja po, në fakt. Po pyetja ta bëj tash. Pyetja, unë e bëra pyetje, po kam një pyetje të mbaroj, se kam një pyetje më të bukur për. Kush e vull? Kush e ka vënë? Ai, o njeriu s'ka të drejtë të marrë iniciativë personale. Çfarë ka më gzim? Ta vjen një njerëz, ta propozoj një njerëz. Jo, por ta propozoj normal, mas s'ka çështje procedurë. S'do dot. Po në këtë sens, në këtë sens thash më tash mos pa. Po si merrni tash gjëra. Edhe kalua edhe ky argument. Dhe vetë pyetja okay. është kjo, tani pyetje pak e vështirë për t'i dhënë përgjigje. Ore, kush arrin ta mund Armando Dukën, nëse ky nuk heq dorë vetë, se me këtë pushtet kaq të madh që ka akumuluar 74 vite që do t'i shtoj pushtetin në federat, është e mundur ta heqësh të njëri nga posti apo jo? Atëre, duhet ta tregojmë, duhet ta shikojmë, unë thash të fushat dhe me optimizëm. Nëse zoti grupi i zotit Fino apo zoti Fino do i bëjë analizë gjithë historisë së vet apo kësaj fushate, për të shpresave që kanë ke vendimet e gjykatës edhe këto, edhe zoti Fino mund ta mundte. Nëse do të kishte patur kohë 6 muaj, nëse do kishte dalë hapur në fushat, nëse do kishte dalë me stafin e vet, thosh po, ky do vijë këtë për sekretar, për këtë, këtë do ndryshoj, këtë e pranoj dhe nga botë e futbolit, këtë jetë atje filani, filani. Ta, si shtë vjena i Itali, thotë kam Albertinin kërkëri unë të bëj të ligës. Pra në qëfë, unë bëjë dhejmë prapë që Zotit Duka ka qenë super serios dhe super imobilizuar, falë kundrështari, dinjitos që ishte. Më studi zot... taktikisht me kohën, po, Duka? Po, që rënë si ka, ato janë thënë të gjitha, unë, ta po të themë. Zotit Fino, dhe a që do vimë pa Zotit Fino, do të ishë. Unë po të themë, po të themë prapë, me bindjet plot, në qëfë do kishën Zotit Sinani Drizi, do dalë para një viti, do kishë lujtë mekanizmat me asamblen, regullim, jo për të shmangur shoqa. A je pak në konflikt interesi këtu, se ke qef, vlorë në ke... Ja pëse ta them, ja pëse ta them fare konflikt në interesi. Është i vetëmi president në Shqipëri që ka futbolin të formalizuar me banga, me tatime, me sigurime, i paguan shtetit 36 milion çdo muaj. Po të tjerët? 90 milion, më fal. A sa se paguan? Të tjerët? Të tjerët i paguajnë 36 milion në vit. Të gjithë bashkë? Po, po, Skënderbeu kaq paguan në vit atine. Për rroga mbi pagesën, kur sa i paguan çdo muaj kaq. Po çfarë më kthe kokën? Po mos e kthe aty për sot. Po jo, jo, jo. Atëherë, jo, po të kthesh për rrogën aty. Po jo, jo. Prandaj ta them pse zoti Sinani do të edhe zoti Sinani që zoti kish dal dhe me mbështetje dhe me vizionin që ka dhe me pak më guxim dhe më i hapur më te komiteti i futbollit mund të kishte reaksion tjetër. Ju thot kush do të arsoj Duka. Ta them kush do të. Nëse zoti, ta them ja dhe dy fjalë kam. Nëse zoti Duka do vazhdoj të bëj gabime. Jo, se ne kishim rastin e një futbollisti me emër siç ishte Vata. Po prap, jo jo. Duka ta ndisë me një vot. As duhet dilni. Kishim rastin e një politikan fort. Zoti Duka mund ta kompes konsumimi. Dhe në qëse do vazhdoj të bëj ato gabime që ka bërë me shumë klube, në qëse do shtoj mëkatet me klube, dhe në qëse klubet, se me krijimin e ligës profesioniste po, krijua shumë gjëra ndryshojnë. Më qëndro ke liga, a i propozon, Zoti Duka propozon që unë do të gjej sponsorin general dhe zyrtar të ligës profesioniste. Që pun ka i me të gjej sponsorin zyrtar nëse kryohet liga profesioniste? Që jam muhet në të drejtën ti një qofë se a i Duka si 5 milion euro dhe ti së qonë 300.000. Këtë do pranoja, një nga federatë një tjetër? O zotëri, ora, ai te liga shtender, kush si liga profesioniste. Po. Liga profesioniste funksionon më vete, po. Si organ i pavarur. Po, ai ka presidenti. Po. Ai do bëj menaxherin, do bëj menaxherin e X sponsori, ti thot, jo, bjer kaq, merr fitimin e interesit që ose ai gjen sponsor, se ai nuk do firmën e vet aty. Çfarë firme do? Po le firmën e vet ku ta gjesh, po i morën lek. Okej, pyetja e fundit, tema e fundit ka të bëjë me futbollin atë që preku pak Ervini. Çfarë ndodh këtë etutje me futbollin dhe zotë Podgorica fitoi futbollin me këtë garë, sidoqoftë me problemet me
me le themi edhe me shtrëngimin e duarve apo do të bëhen hapa pas në gjykimin tuaj? Shtrëngimi i duarve tregon kulturë, tregon civilizim dhe ne nuk mendonim se do kishte ekstremitete të kësaj natyre. Unë e njoh edhe zotin Duka dhe kam komunikim shumë pozitiv me të, nuk mendoja që do kishte një reagim tjetër nga kjo. Sigurisht merita në këtë rast i takon humsit që e pranon garën, do të thonë e pranon rregullin me shumë lojalitet, dhe shumë, me shumë kulturë. Dhe me shumë kulturë. Kështu që në këtë pjesë nuk ishte ne çudi, aq më shumë që ne të dy njohim, kanë atë profilin e tyre të spikatur, njëri më shumë, tjetri më pak, nuk po hyn tani në këtë pjesë. A fitoi futbolli? Po. Tani unë nuk mund të them që fitoi futbolli, ndërsa thash deri tani që ka rënë shikueshmëria, nuk mund të them që fitoi futbolli, ndërsa Federbet thotë që Shqipëria ka kampionatin më të korruptuar në Europë. Nuk mund të them që fitoi futbolli kur ne kemi kërkesa të tjera për futbollin. Dyshon. Nuk thot është dyshon. Po. Edhe unë kështu kam thënë datën që thosh, ja thosh dyshon. Dyshon. Ka një 2 vjet që është mirë. Është në dyshime, po. Po. Dhe pikërisht. Krahasoj të bëj një pyetje se thoni është futbolli për faqet dhe seriozisht e keni kur Skënderbeu shkon në dy sezone rresht në grupe dhe kur ne shkojmë në Europian në finalet e Europianit me të vërtetë është futbolli në faqet dhe edhe Kuksi kalon tre minuta. Edhe Kuksi kalon tre ture. Që thonë, ne flasim edhe për futbol, edhe tjera, për njerëzit të tjerë që ndjekin këtu. Dopinguar. Dhe shngritja, doping i gjallë, ja shtu shkodrani të. Ka shumë lek, edhe do arrin diku tani. Se, po jo mos Skënderbeu është 47 në Europë, më në klasifikim ka lënë Milanin 50 vënd dhe bërë, mbrapë. Mu se merë suksesin e një klubi, apo suksesin e një kontare me futbolin në pra. Edhe kjo për edhe kjo, suksesin. Nuk është një klubi, janë tre klube. Partizani vjet shkoi shumë lart. Kuçi para 2 vjetë shkoi shumë lart. Si? Eliminoi Ferenc Varoshin. Këto janë ecurira të vetë klubeve. Nga tonë tonë kampionati i Hënës. Po nuk janë të ecurit të Dukës, më falni tash pse. Nuk thash të Dukës. Nuk thash të Dukës. Ju po thoni që futbolli është cop far. Po jo, më kur ka defekte ja të Dukës. Kur ka suksese janë të klubeve. Po futbolli shqiptar ndodhi çfarë ndodhi në Kuk. Edi kampionati shqiptar ka nivel jo të keq. 90% e një minutë. Ndeshjeve të kampionatit shqiptar para 2 vjetësh kanë qenë të turkuara. Të dyshuar atë turkuar. Po atë nuk po thot për kampionatin italian, por për kampionatin rumun apo. Po se ato janë të dhënë. Atëherë kush ka qenë para 2 vjetësh? Kush ai vogël? Kush ka qenë para 2 vjetësh? UEFA dënoi, UEFA dënoi për herë parë në historinë e saj. Ti ke qenë vetë që ke bërë komente nga zemra për këtë bëj. Dhe do ti bëj prap. Dhe do t'i bëj gjithmonë. Edhe prap do i bëj. Prap do t'i bëj. Prap do ta keti kuaj dukën kur ta meriton. Tani tek me çekiç. Po nga doli ai, pas 2 vjetësh doli shumë i pastër. Te 90%. E zhvilloi futbolli dhe fitoi futbolli, ha? Te 90% të ndeshjeve të trukuara, korabi jot sa kishte. Kush? Dëgjove. Ti su korabi jot. Korabi jot. Ke qen pran korabi. Po, jo këtë së mora. Sa kishte? Jam ti sa kishte trukuar. Mbroti flamurtari. Jo, bro, jo. Unë e dua dhe vllaznin dhe flamurtarin kur jam puna se gazetar. Që është pa kur jam gazetar. Ti për ta konsumuar. Jo, ndaj ti që. Jo për mbi. Jo për mbi. Që është sa ndeshje me drejt fundit. Që është ti po vëllu do të thjerë gjë. Korabi ti ishe pran korabit po thuj se 8 muaj. Po. Sa ndeshje trukuara ka korabi se 90% i bie që nga 28 ndeshje sa janë ato i bie që të betohem që nëse do kisha dyshuar një rast, atëherë të jesh i bindur që unë do isha i parë që do ta kisha dëmtuar. Po të zbresësh ndeshjet e korabit, shkon 70% me një herë. Zbresim të ndeshjet e flamurtarit në sy, nuk zbresim të ndeshjet e tenisit, si duhet të fiksimi të përvazhdimit të futbollit të pastër. Nëse do kisha dyshuar që të fëm gjithë ata, unë do ta kisha dëmtuar. Po kështu thotë, atë gjithë çfarë? Unë kam qenë pjesë po gjithë çështë. Okej, që mos merrem me çështje personale, tek e njëjta pyetje e di. Çështje personale. Çfarë ndodh me futbollin të tutje? Futbollin shqiptar. Futbolli shqiptar do vazhdoj të luhet kampionati ashtu siç garat dhe gjitha. Po. Unë nuk pres ndonjë përmirësim kështu drastik me që fitoj mandatin e 5 dhe tani do ket një fuqizim apo një zhvillim të madh, do garat do vazhdoj, por ajo që më bën përshtypje është pikat kryesore të kandidatit të tashmë presidentit Duka, krimi ligës, pres një
ta shoh në zbatim. Edhe pse është premtimi i 4 viteve më parë, nuk ka rëndësi, po pret të jetë fakti kryer brenda paktën brenda pranverës, ashtu siç e ka deklaruar, dhe një nga pikat kryesore unë që ai pres nga zbatimi i programit, kuptohet, kjo është në bashkëpunim edhe me qeverinë dhe me Ministrinë e Sportit, është privatizimi i klubeve. Nëse bëhen këto dy pikat kryesore, atëherë vërtet që ka bërë një hap përpara futbollit. Unë do të shtoja edhe diçka, diçka tjetër. Jam dakord që nuk është federata që e krijon ligën, por federata duhet të mërzisë jetën çdo muaj klubeve me presion që ta bëjnë ligën. Të arritë të detyrojë ta bëjnë ligën. Sepse do shpëtoj vetë dhe nga shumë mëkate, nga shumë alibira e tjerë. Do jetë më e lehtësuar. Dhe e dyta, duhet të marri fund dënimi kolektivit tifozëve. Stadiumet pak janë bosh, të gjithë stadiumet duhet pajisen me kamera, dhe ashtu si që ka bërë gjithë bota, ta bëjmë dhe ne, faj është individual, në qofë se Denisi bënd i qka, e ka zgjidhur Anglia. E kemi mundësi me kamera? Denisi blenohet 5 vjet dhe ditën e ndeshjes klubit gjatë 5 vjetëve shkon komisariat policisë dhe rrit 2 orë gjatë. Nuk ka taksirat e gjithë tifozëria e një qyteti, pse Denisi bëri një faj të rënd të dënohet e gjithë. Sepse futbolli luhet për gjithë fort. Pra këto janë ato dy sfidat. Është sfidat për ne shtyre. Nuk kemi as rrethime sa dy. Na prishin punë. Nuk na prish punë dhun apo. Sfida më e madhe këtu është, sfida më e madhe është që kam unë tani me Zotin Duka me vetën e vesh, a do shpëtoj kampionati i futbolli brenda vendit ton, a do ke zhvillim në raport dhe mos prish heqjen e imazhit të përcaktimit fituesve pa filluar kampionati. Tani, apo dy standarde të provokuese për ty e kisha gjetur vetë, dhe që edhe tifozi flamurtarit. Sot që flasim, mund të themi që Skënderbeu e mori nga menadin apo flamurtari ka ende shpresë? Skënderbeu dhe njëri ja ka marrë flamurtarit, sepse flamurtari humbi vetë, ishte 7 pikë para, Skënderbeu ishte mbrapa, se mori. Por Skënderbeu është skuadra më e mirë aktualisht në futbollin shqiptar, ka një nivel shumë të lartë në të gjitha aspektet e saj, por flamurtari është forcuar shumë. Vendoset shumë mirë në mbrojtja dhe mjafton të them që prandaj thash pak më përpara si do të jenë standardet në federatë për gjitha skuadrat, do të shikojnë me të njëjtin sy si ata që janë kundër dhe ata janë pro, sepse flamurtari nga 11 gola 7 i kanë pësuar me penalti dhe janë mohuar të paktën 5 penalti deri tani. Sot flamurtari duhet kishte minimalisht 34 pikë. Minimalisht. Dhe futbolista ju besoj do mbeteni afër futbollit pavarësisht se nuk arritët të zgjidheshit. Unë do ta ruaj distancën apo dhe si protagonist. Ja, protagonist nuk mund të luajë me futboll. Jo, në sensin e drejtuesit, nuk është se. Sigurisht që aq sa ka mundësi të jap kontribut, do jap. Unë gjithnjë kam ndjekur futbollin nga afër, kam ndjekur ekipin kombëtar brenda dhe jashtë Shqipërisë. Do vazhdoj ta ndjek. Do bëja seriozisht e kam. Ne duhet t'i falenderojmë, vini ne kemi shok, po duhet t'i falenderojmë që në këto zgjedhje pati edhe personalitete, po ta them, me plot gojën, edhe njerëz me integritet të plot, moral që kërkuan të drejtën të kandidonin edhe si Zoti Podgorica që kemi përballë, edhe shumë të tjerë që ishin, dhe kjo është një risi që duhet falenderojmë. Për shembull, unë jam ndier keq nëse se doni që nuk fiton një mendje, të paktën përmendje, njerëzit duhet të dinin që Zoti Artan Shytaj duhet ishte në ata drejtë komiteti. Qoftë edhe si për ti çeke balanc, për të pa dikë kundra, për të mbrojtur interesat e tyre, po ajo asamble nuk kupton nga këto gjëra. Asamble, më falni, po ju tregoj që ai kur flisë Zoti Shpëtim Hala, që flisë aq bukur, kam parë në kamerë rastisht ai qeshte edhe bënda dhe çatim. Okay, mirë, për ta mbyllur me një pyetje pak provokuese, me që jemi afër stadiumit këtu Xhevzet, mendon që gjithë kjo betejë e fortë u bë dhe për ato dyqane, për ato restorante që janë rreth rrotull të stadiumit? Nuk është vetëm stadiumi është pak parkingu, është vila, është stadiumi tjetër. Ka pas ka interes akoma më të madh. Ajo që ndërtohet andaj, do shikojnë si investime të bëra dhe të mirë personalizuara nga federata, nga qeveria dhe nga UEFA. Nuk besoj që nëse UEFA është kaq e korruptuar sa të edhe vetë ka hedhë shumë para, UEFA hedh më shumë para dhe pjesën e luanit që e tha ajo. Nëse unë nuk besoj që edhe firma që e bën, pa ja përmendur emrin, okay, është një burrë me personalitet, por natyrisht, gjithë bota në fund fjalës vetë rreth paras. Edhe paraja është kryesoria që sjell vëmendje. Mos shko shumë larg, shko në Bukuresht, ka një super stadium bërë në vitin 2013, komplet rreth e qarkë kemi. Me dyqane, me restorante. Jo, edhe për ta mbyllur, do të thoja që
i ka vënë duke ja vënë detyrë vetes ose një më thënë nga objektiva ishte mbyllja e stadiumit për vitin 2018 që gjë që nuk realizohet. Ky stadium në ja, fund të vitit nuk bëhet. Ky bëhet në pranverë. Në pranverë të 2019-s. Kjo okay, është një nga premtimet falsë. Po mirë, nuk është se e ndërton duka në këtë rast, ëh. Federata nuk merr me stadiume më burr. Ktu vetëm në Shqipëri merr Federata me stadiume. Po mirë, falenderoj të gjithëve të nderuar panelistë, ndërkohë dhe ju të nderuar televizionistë që na ndoqët, jemi munduar të zbulojmë pak a shumë çfarë ndodhi sot. Falenderoj Izet Haxhin, se e kishim. Okej, padyshim ka qenë nga lajmi, një nga lajmet e ditës, të gjitha do të gjeni pasqyruara edhe në webin ton shqiptarja.com. Ndërkohë, këtu ndajemi së bashku, natën e mirë dhe mirupafshim.